Neve na bën veçantë që kena mishin halal, freskët edhe mundohem pastërtinë me majt maksimum. Na ofrojmë hamburgera, sandviça dhe pizza. Unë jam Leutrim Hajra, jam pronari i Burger Bros. Tash kena bo Bros Eatery, se e kena përfshi një gamë ma të madhe të produkteve. Fillim ja kena nisë veç me hamburger. Na ofrojmë hamburgera, sandviça dhe pizza. Kena lloje të ndryshme të burgerave. Tash që e kena bo, që kjo është e re, Crunch Bros, është me pulë. Original Bros është ma i madh se klasiku. Chicken Bros është ma, domethënë, pak ma të mëdha e ka një sos pak ma ekstra. Sandviça lloje të ndryshme, kena pizza të madhësisë ndryshme, të vogël, të mesme, të madhe dhe familjare. Neve na bën veçantë që kena mishin halal, freskët edhe mundohem pastërtinë me majt maksimum. Orarin e punës e kena prej orës 8 fillojmë me orë për përgatitje, për 8 fillojmë me shpërnda bukën ose kur vjen këtu në lokal ose edhe delivery kena. Prej orës 8, dhe më thonë, vina në lokal deri në ora 12 natës. Burgeri me meny zakonisht është ma i kërkumi, edhe është me çmim shumë të arsyeshëm edhe është normal shumë i shijshëm. Unë ja kum nis prej moshës 25 vjeçare, domthon në pandemi e kena hop, në 2020-ën, që 5 vjet e kena si biznes aktiv që është. Domthon fillim u konë shumë e vështirë, pastaj u shku tu na u letu pak se edhe përvoja që e ka bu pak të veten. Në kohën e xhumos nuk punojmë, e mbyllim për orarin so e kena faljen e xhumos. Pije alkoolike nuk mojmë, e kena një pije që tash Sultan që na ka ardhur, është këgja e mirë.